Mes ditën e sot me ka nisur heqja e kioskave në lagjën numër 11 të qytetit për gjatë rrugës Hafiz Podgorica. Ditë më parë, ata që ushtronin aktivitetin tregtar në këto kioska, janë lajmëruar që të merrnin masa për të larguar mallrat që kishin. Vendimi është marrë nga Bashkia e Durrësit me qëllim rivitalizimin e hapësirës. Aksioni ka nisur nga zona pranë postës shqiptare dhe kanë qenë të pranishëm inspektorët e Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit Durrës dhe efektiv të policisë bashkiake. Aksioni për heqjen e kioskave do të vazhdojë edhe në ditët në vijim.